Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes Aulona. Në fakt jo vetëm sot, por do të kemi disa ditë ku dita e bukur duke qenë mëngjes dhe mëngjesi I sotëm në fakt ishte është I mrekullueshëm sepse mund të them ishte nga që mëngjesi jon fillon shumë herët. Diell temperatura të larta, kemi edhe rritjet më të shme të vlerave të mjeki gjatë ditës së sotme. Pashu presim që të kemi zhvillim të vranësirave në orët e pasdites, kryesisht në skajin verior dhe në ato të juglindjes, ku nuk do të mungojnë momentet e shkurtra me reshje, por të papërfillshme gjatë pjesës së dytë të ditës. Megjithatë, vjen rritje e temperaturave gjatë ditës së sotme, ky është dhe informacioni më I rëndësishëm I motit për sot. Presim 32 gradë Celsius në këtë ditë maji në territorin shqiptar. Reshjet të izoluara në zonat lindore, ndërsa era do të jetë me drejtim veri perëndimor gjatë gjithë ditës së sotme në territor, por edhe në vijnë bregdetare, do të kemi një herë jo më të fortë se sa mesatare gjatë pjesës së dytë të ditës. Gjatë paradites, mbetemi në kushtet e modit të kthjellët në pjesën më të madhe të Shqipërisë, kemi vranësira të lehta dhe kalimtare gjatë paradites, kryesisht në shtrihen lindore, ndërkohë, termometri në orë të mëngjesit nuk ka shënuar ndryshime shumë të theksuara. Kemi rreth 9 apo 10 gradë në zonat e thella malore, por përgjithsisht kemi 11 gradë në zonën malore, ndërsa në shtrihen perëndimore nga via bregdetare në brendësi të territorit, temperaturat luhaten nga 17-18 në vijën bregdetare, deri në 14 gradë Celsius më në thellësi të territorit shqiptar. Pjesa e dytë e ditës do të ketë zhvillim të vranësirave në territor, prezencë të rreshjeve të pakta të shiut, kryesisht në skajin verior, veri lindor, por edhe në jug-lindje, ndërsa pjesa tjetër do të ketë kthjellime. Më I favorizuar është bregdeti jug-perëndimor I Shqipërisë, ku do të ketë vetëm diell gjatë gjithë ditës së sotme. Termometri në orët e mesditës shënon një tjetër rritje, një rritje me 1-2 gradë në të gjithë Shqipërinë. Kemi rreth 27 gradë Celsius në zonat malore, Kuksi, Hasi, pritet dhe Burreli pritet të shënojnë vlera mjaft të larta gjatë mesditës së sotme, ndërkohë në shtrihen perëndimore kemi 28-29 për vijën bregdetare, ndërsa 31 apo 32 gradë Celsius kryesisht në shtrihen Tiranë, Elbasan dhe Fier. Pjesa tjetër e territorit mbetet mjaft e lartë, kemi 31 edhe në Shkodër dhe Koplik. Cilat do të jenë tendencat e motit për 3 ditët në vijim? Mbetemi në kushtet e motit të kthjellët, po ashtu me temperatura të larta si në mëngjes dhe në mesditë, termometri minimal në rang territori nuk do të zbresë më poshtë se sa 7 gjatë mëngjesit të së njëjtës, i cili pritet të jetë jo vetëm mëngjesi I freskët, por edhe mesdita disi më e freskët, ndërsa gjatorëve të mesditës termometri luhatet nga 28 deri në 30 gradë Celsius, temperatura këto tipike të stinës së verës për klimën shqiptare. Ky është gjithë informacioni I parë për detajet e motit sot, por edhe tendenca për 3 ditë në vijim, megjithatë nuk është se do të jemi vetëm 3 ditë në këto tendenca, këto tendenca të motit të ngrohtë dhe të kthjellët do të vijojnë mjaft gjatë për muajin maj. Ky është informacioni I parë Blendi dhe Ulona. Do jemi sërish me informacionin për rajonin. Patjetër. Të shohim çfarë do të ndodhë Malinezi, Kosovë, Maqedoni. Dakor, mi Tanja. Unë kam vënë bas, ko e mirë, edhe andaj gjithsesi. Është, ja, shojmë, shojmë. Shojmë pak më vonë. Dakor.